Nuk shihet përparim në dialog me Serbin, e ambasadori Gjerman thot se për antarësim në BE duhet përparim në dialog. Ministria e mbrojtjes ka thonë se janë të pavërteta pretendimet se ka humbur ndonjëherë ndonjë dron. Nga KEK thonë se nuk pati shpërthim përveç një zjarri që u shkaktua në afërsitë saj. Mbi 120.000 vetura qarkullojnë në Prishtinë e me aksidentet e komunikacionit merren vetëm 55 policë të trafikut. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme, të nderuar teleshikues. Procesi i dialogut Kosovë-Serbi aktualisht po shihet si proces pa përparim. Nga qeveria e Kosovës thanë se duhet zbatimi i plot i marrëveshjes arritur vitin e shkuar. Pa progres, këtë proces po e vlerëson edhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Rode, i cili tha se për antarësim të Kosovës dhe të Serbisë në BE është i nevojshëm progresi në dialog mes të dyja vendeve. Këshilltari i kryeministrit Albin Kurti, jeton Zulfa, i tha se marrëveshja e arritur vitin e kaluar duhet të ketë zbatim të plot. E për këtë, Zulfa i tha se duhet të ketë një plan sekuencimi për çka dhe po punon numri 2 i qeverisë i ngarkuari për dialog, kryenegociatori Besnik Bislimi. I pyetur nëse presin zbatim të pikave të marrëveshjes së Ohrit e Brukselit nga pala serbe, Zulfa i tha se Serbia ka dalë nga marrëveshja, derisa shtoi se letra e deponuar nga ish-kryeministra serbe Ana Brnabić duhet të tërhiqet e të kthehet besimi në marrëveshje. Aty shprehet që për Serbin marrëveshja nuk është e zbatueshme tërësisht, e pranueshme tërësisht dhe as ligjërisht e obligueshme, pra përderisa ata kanë dalë nga marrëveshja, duhet që të kthehet besimi në marrëveshje dhe pastaj zbatimi i plotë i saj. Pra nuk mund të ketë zbatim të pjesëshëm, por zbatim të plotë. Ndërkaq ambasadori gjerman në Kosovë, Jorn Rohde, vlerësoi se aktualisht nuk ka përparim në procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Rohde konsideron se përparimi në dialog është i nevojshëm pasi sipas tij, qëllimi përfundimtar i këtij procesi është antarësimi i Kosovës dhe Serbisë në BE. I know there's elections, but you know, we always have elections somewhere. E di që ka zgjedhje, por ne gjithmonë kemi zgjedhje diku, por qytetarët e rajonit dhe veçanarisht të Kosovës dhe Serbisë, është e rëndësishme që të ketë lëvizje që ne të ecim përpara dhe jam i sigurt se Laçak dhe ekipi i ri në komision duan përparim dhe në fund qëllimi përfundimtar është antarësimi i Kosovës dhe Serbisë në BE dhe të gjithë e dinë se kjo mund të arrit vetëm nëse kemi normalizim, pasi pa normalizim nuk ka antarësim të mundshëm. Ambasadori Rohde lavdëroi vendimin e kryeministrit Albin Kurti që nga 1 janari i vitit të ardhshëm të hiqen vizat qytetarëve të Bosnjës. Në Serbi analistët thonë se politikanët morën mesazhe nga kjo ngjarje, veçanërisht ata të Kosovës e Serbisë që duhet të punojnë për normalizim marrëdhënies në mes të dyja vendeve. Sipas tyre, takimet mes palëve duhet të ndodhin në mënyrë që të finalizohet kjo marrëveshje. Pas dërgimit të mesazhit për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi në kuadër të procesit të Berlinit, analistët theksojnë nevojën për një qasje të ndryshme, më pak birokratike. Dušan Janić, analist politik, kujton në rëndësinë e marrëveshjes së Ohrit, e cila është arritur mbi bazën e propozimit franko-gjerman. Ai thekson se realizimi i kësaj marrëveshje është thelbësore, por edhe një perspektive qartë evropiane për Kosovën dhe Serbinë. Bashkëpunimi midis Serbisë dhe Kosovës brenda BE-s duhet të jetë princip. Luhatjet politike rreth njohjes nuk janë të nevojshme, sepse me antarësimin në BE ky proces përfundon. Të gjithë së bashku në NATO dhe BE, tha Janić, megjithatë ai shton se deri tani nuk është bërë asgjë për realizimin e marrëveshjes, çka shkakton shqetësim. Sipas një pjesë të opozitës pro-evropiane, edhe pse në kuadër të procesit të Berlinit është bërë thirrje për normalizimin e marrëdhënieve, nuk shihet gatishmëria nga të dyja palët për t'u angazhuar thellësisht në këtë proces. Sipas Nathan Albahari nga Lëvizja e Qytetarëve të Lirë, çdo takim i përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë është një zhvillim pozitiv, mirëpo duhet një hap shtesë.
Kam frikë se proceset shtesë duke përfshirë procesin e Berlinit nuk do të jenë të mjaftueshme derisa lideret të mos kenë vullnetin politik dhe të japin një direktiv politike të qartë për zgjidhjen e kësaj çështjeje, tha Al-Bahari, duke shtuar se mos zgjidhja e kësaj çështjeje blokon rrugën drejt BE-s, si për Kosovën, ashtu edhe për Serbinë. Në lidhje me procesin e dialogut të Bruxellit si dhe takimet e fundit në kuadër të procesit të Berlinit, ekspertet theksojnë se me gjithë sukseset teknike dhe ekonomike, çështjet kryesore politike bilaterale mbeten të pasgjidhura, çka vazhdon të krijojë tensione në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në 10 vjetorin e punës së procesit Berlinit, të premtën në Prishtinë organizuan një debat lidhur me këtë proces për afrimin e Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Aty ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Rode tha se procesi i Berlinit mbetet ky për integrimin e Kosovës në BE përmes bashkëpunimit rajonal. Në 10 vjetorin e punës së procesit të Berlinit, ku bën pjesë edhe Kosova, ambasadori gjerman në Prishtinë, Jon Rode, tha se rruga për antarësim në BE është përmes këtij procesi. Rode tha se mbesin edhe shumë mundësi të tjera për të zhbllokuar, duke shtuar se indikatorët tregojnë se ende s'janë plotësuar të gjitha pritjet. These 10 years. Duke parë në 10 vitet e procesit të Berlinit, është arritur shumë, por shumë mundësi mbetet për të zhbllokuar, jo të gjithë treguesit i kanë përmbushur ende pritjet. Procesi i Berlinit mbetet një mjet kyç që plotson rrugën e integrimit në BE përmes bashkëpunimit rajonal. Jeton Zulfa, i këshilltar politik i kryeministrit Albin Kurti, tha se procesi i Berlinit është forca shtytëse që vendet e rajonit të lidhen me njëra tjetrën dhe të integrohen më shumë në Bashkimin Evropian. Kosova ka qenë një mbështetëse kryesore. Duhet të them se ne kemi qenë shumë aktiv dhe proaktiv, sepse siç tregojnë shifrat, është në interes të Kosovës dhe sigurisht arritja më e madhe e saj ka qenë përveç agjendës së konektivitetit, tregu i përbashkët rajonal që përmendëm. Ajo duhet të jetë më shumë për atë që ne bëjmë të, sesa se si kemi arritur të mbështesim tregun e përbashkët rajonal. Zulfaj tha se Kosova është proaktive në kuadër të këtij mekanizmi rajonal të bashkëpunimit. Ndërkaq që nga Oda Ekonomike Gjermano-Kosovare, konsiderojnë se Kosova ka përfituar nga procesi i Berlinit. Presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, do të zhvilloj një turne në Balkanin Perëndimor. Të shtunën e ardhshme, ajo viziton Kosovën, me që rast do të takohet me presidentën dhe kryeministrin. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, do e vizitoj Kosovën të shtunën më 26 tetor. Gjatë vizitës në Prishtinë, si pas agendës, ajo do takohet me presidentën e vendit Vjosa Osmanin, si dhe kryeministrin Albin Kurti. Vizita në Kosovë do zhvillohet në kuadrë të turneut balkanik, të cilin von der Leyen do e bëj gjatë javës ardhshme. Është kjo një vizitë e përgjithshme në Ballkanin Perëndimor, vije në kontekstin e rëndësishëm të zgjerimit. Është një udhtim që presidentja e ka pasur edhe viteve të mëparshme dhe sigurisht fokusi lidhet kryesisht me procesin e zgjerimit, planin e rritjes, çështje këto që janë tetë të rëndësishme me partnerët në Ballkanin Perëndimor. Ursula von der Leyen do e nis turneun të mërkurën më 23 tetor, ku fillimisht do e vizitoj Shqiprin. Në periudhën mes 23 dhe 26 tetorit, ajo do e vizitoj edhe Macedoninë e Veriut, Bosnjën e Hercegovinën, Serbin, Kosovën, ndërsa turneun do e përmbyll me vizitën në Malin e Zi. Mes tjerash, presidentja e Komisionit Evropian do e promovoj edhe planin e rritjes, pako në shumë prej 6 miliard eurosh dedikuar rajonit. Kosova nga kjo pako do merë rreth 880 milion euro, një pjesë do merret në formë të parave pa kthim, ndërsa pjesa tjetër në formë të kredive të volitshme. Ministrat e mbrojtjes NATO-s gjatë ditës së dytë të takimit kanë diskutuar për situatën në Ballkanin Perëndimor. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Mark Rutte, ka konfirmuar në fund të takimit se shtetet aleate vazhdojnë të punojnë së bashku për të siguruar që misioni i KFOR-it të ketë forcat dhe resurset që i nevojiten për ta mbajtur një mjedis të sigurt për gjithë. Në prag të takimit të ministrave, Rutte tërhoqi vërejtjen se për shkak të Bosnjës dhe progresit të pamjaftueshëm në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, situata në rajon mbetet e brisht. Ai konfirmoi mbështetjen e NATO-s ndaj dialogut për normalizimin e marrëdhënieve.
Ministria e Mbrojtjes ka thënë se janë të pavërteta pretendimet se ka humbur ndonjëherë ndonjë dron. Sipas ministrisë, flota e dronëve Vëzhgues dhe Sulmues është shtuar pas blerjes së parë dhe po vazhdon të shtohet. Ndjeshmëria e procesit blerjeve dhe furnizimit ligjërisht kufizon nivelin e informacionit që mund ta ndajmë me publikun pa dhënë shumë detaje. Megjithatë, janë evidente aktivitetet e shumta të FSK-s ku janë përdorur e përdoren pajisje dhe sistemet më moderne të armatimit me cilat FSK është furnizuar dhe po furnizohet vazhdimisht. Të tjera po vinë dhe të gjitha si pas standardeve të NATO-s, thekson Ministria e Mbrojtjes. Mbesim sërish tek FSK-ja e Ministria e Mbrojtjes ka njoftuar se është mbyllur konkursi për pranimin e ushtarëve të rinj. Për 300 vendet hapura për pranimin e rekrutve të rinj, kanë aplikuar 1658 persona. 300 rekrut të rinj shumë shpejt pritet të bashkuan forcës së sigurisë së Kosovës. Kjo pasi konkursi për pranimin e ushtarëve të rinj është mbyllur. Ministria e Mbrojtjes ka bërë të ditur se nga 300 vende të hapura për pranimin e rekrutve të rinj, kanë aplikuar 1658 persona. Konsiderojmë se është mirë për ne, kur ka të interesuar në këto zhvillimet të sëqme globale, në cilat shtetet e tjera përballen me këto problematika, me sense e kanë vështirë, ta joshin të rijun që ta veshë uniformën. Si pas Yles, FSK është në rrug të mirë të plotësimit të kushteve të fazës tranzitore në cilën po kalon ushtria. Ne gradualisht po e kompletojmë dhe po e plotësojmë një kusht që e kemi për të bërë, kapacitetet e plota në fund të një mandati që na e kemi në një fazë tranzitore. Kjo fletë shumë se ne po e plotësojmë kapacitetet tona me në aspektin e burimeve njerëzore që e kemi si kusht para prak për të plotësu kapacitetet e plota. Procesi transformimit të forcës e sigurisë e Kosovës në forcën me kapacitete ushtarake ka hyrë në vitin e 6 të planit 10 vjeçar të tranzicionit. Kryeministri Albin Kurti ka takuar ministrin për Europë të Francës Benjamin Haddad para nisjes së forumit ekonomik të Kosovës në Paris. Gjatë këtij takimi theksohet se u riafirmuan marrëdhëniet e fuqishme mes Kosovës dhe Francës. Kurti dhe Haddad diskutuan mbi thellimin e bashkëpunimit veçanërisht në sferën ekonomike në kuadër edhe të forumit të sotëm si një mundësi e mirë për më shumë shkëmbime, bashkëpunime e investime mes kompanive të dyja vendeve, thuhet kështu në njoftimin e kryeministrisë. Në këtë takim ka marrë pjesë edhe i dërguari special i Francës për Ballkanin Perëndimor. Presidentja Vjosa Osmani po qëndron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku po merr pjesë në disa aktivitete që lidhen me agjendën për gratë, paqen dhe sigurinë. Përmes një postimi, presidenca ka njoftuar se kanë zhvilluar takim në Institutin Ndërkombëtar Republikan, ku diskutuan mbi bashkëpunimin në fushën e sigurisë, partneritetet, gratë, paqen dhe sigurinë, si dhe të ardhmen e Kosovës. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po qëndron kryetari i AK-s Ramush Haradinaj me ftesë të Universitetit të Chicagos në Forumin Global 2024 pata rastin të ndaj historinë e Kosovës nga lufta në shtet ndërtim. Para shumë studiuesve dhe vendimmarrësve të nivelit të lartë botëror dhe ekspertëve paraqita vizionin ton për një të ardhme të qëndrueshme. Fola për rëndësinë e diplomacisë dhe bashkëpunimit ndërkombëtar, ka shkruar kështu Haradinaj në Facebook. Ju apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Njësia A4 e termocentralit Kosova A është shkyqur nga puna për shkak të një zjarri që u shkaktua në afërsi të saj. Ekipet janë angazhuar për ta kthyer në operim këtë njësi, derisa nga Korporata Energjetike e Kosovës kanë thënë se nuk ka vend për shqetësime. Mirë po, për rastin kanë reaguar opozitarët, të cilët kanë thënë se tani vendit do t'i duhet që të importoj më shumë energji elektrike. Një pjesë jashtë njësisë A4 të termocentralit Kosova A është përfshirë nga zjarri. Televizioni gjatë ditës nuk është lejuar që të marë pamje në vendin ku ka ndodhur zjarri. I njëjti ndodhi jashtë njësisë A4 dhe për këtë ekipet e mirëmbajtjes janë angazhuar për ta sanuar gjendjen në mënyrë që kjo njësi të kthehet në operim sa më shpejt.
Nga Korporata Energetike e Kosovës thanë se njësia A4 është ndaluar për shkak të një lidhjeje të shkurtur në kablot e matjeve. Megjithse nga kjo korporatu shprehen se nuk ka vend për shqetësime. Avarit në termocentrale tona të cilat kanë kaluar jetë gjatësinë e tyre të parashikuar, janë të papritura dhe të rrezikshme. Përveç ndërprerjes së prodhimit, këto avari rrezikojnë jetet e punëtorëve si që dëshmua me shpërthimin e sotëm në termocentralin Kosova A. Për rastin reaguan nga opozita nga e cila thanë se tani Kosovës do t'i duhet që të importojë më shumë energji. Eksplodimi kazanit, bojleri i Albinit në termocentralin Kosova A, bloku A4. Kjo i shkon për shtati mafis energetike, sepse tash na duhet import i energjis. Avarit në termocentrale tona të cilat kanë kaluar jetë gjatësinë e tyre të parashikuar, janë të papritura dhe të rrezikshme. Përveç ndërprerjes së prodhimit, këto avari rrezikojnë jetet e punëtorëve si që dëshmua me shpërthimin e sotëm në termocentralin Kosova A. Probleme në njësinë A4 janë raportuar edhe në të kaluarën. Kjo njësi disa herë ka rënë nga sistemi e si pasoj qytetarët janë përballur me reduktime të energjisë elektrike. Janë nënshkruar dy marrëveshje të grantit në kuadër të projektit Energjia Eficiente në ndërtesat publike në Prizren me vlerë totale prej 1 milion euro. Projekti parashëh rindërtimin, rehabilitimin dhe rinovimin e rreth 100 ndërtesave publike, përfshirë qendrat mjekësisë familjare, qerdhe dhe shkolla. Në ceremoninë e nënshkrimit ishin të pranishëm Ministri i Financave Ekuran Murati, Drejtori Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim në Kosovë dhe nënkryetari i Komunës së Prizrenit, Kujtim Gashi. Sërish ka dështuar mbajtja e Komisionit Hetimor për subvencionimin e teksteve shkollore. Opozitarët kritikuan pozitën lidhur me mungesën në këtë mbledhje, ndërka që nga pushteti thanë se në këto mbledhje s'do të shkojnë përderisa opozita po e bojkoton votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Sërish ka dështuar të mbahet mbledhja e Komisionit Hetimor Parlamentar për procesin e subvencionimin e teksteve shkollore për vitin shkollor 2023-2024, për shkak të mos pranisë deputetëve nga radhët e opozitës. Antarët e këtij komisioni nga radhët e opozitës deklaruan se me gjithë bojkotin e shumicës, hetimet për dyshimet për këtë proces nuk do të ndalen dhe se do të mbyllin me një raport final. Ne kemi qenë të përgatitur sot që të vazhdojmë me intervistimin e dëshmitarëve të radhës dhe të përmbyllim procesin drejt një raporti final, për të gjeturat e shumëtat të cilat janë bërë gjatë këti procesi intervistus. Bojkoti i këti komisioni nga në e deputetet mazhorancës, nuk kërse ka me ndalë hetimin për dyshimin mbi subvencionimin e teksteve shkollore. I me një hershëm ishte reagimi dhe sqarimi antarëve të lëvizjes vetëvendosje, duke thirur konferencë për medje. Opozita ka kërkuar shkarkimin e kryetares grupit ton parlamentar, për ndryshe nuk bashkëpunojnë. Ata kanë thënë që nuk i votojnë marrëveshjet ndërkombëtare dhe ky ka qenë pozicioni i tyre publik në seancë. Përveç kësaj, në foltorën e kuvendit, ata në seansat të cilat i kanë thirur, kanë folur shumë të pavërteta edhe sa i përket forcës së sigurisë së Kosovës, duke dëmtuar kështu edhe Republikën e Kosovës, shtetin tonë. Një pozicion i tillë është absurd e i dëmshëm, ata vetë e kanë deklaruar. Ne tashmë nuk mund t'ju ndihmojmë atyre. Kjo është e dyta herë që ky komision ka dështuar të mbahet. Media, në mungesë të forumit, në fakt mundësia se të procedojmë. E vazhdojmë edicionin e të tjera lajme. Në kryeqendër, gjatë ditës, qarkullojnë mbi 120.000 automjete e për rregullimin e trafikut për kujdesen vetëm 55 policë. Nga policia e cilësojnë të mjaftushëm këtë numër, ekspertët e komunikacionit e vlerësojnë numër të vogël, e kryetari Prishtinës për Parim Rama kërkon të bëhet policia komunale. Rrëth 120.000 automjete gjatë një dite qarkullojnë në Prishtinë.
trafiku është i dendur, kolonat janë të gjata, aksidentet të shpeshta. E dalime mes automjeteve që qarkulloj në kryeqytet dhe numrit të zyrtarve policor të trafikut është mjaft i madh. Në komunën e Prishtines janë vetëm 55 polic trafiku që kujdesin për rregullimin e komunikacionit. Por se ky numër sipas kapitenit Sulejman Halili, shefi njësisë së trafikut rajonal, është i mjaftueshëm. Do ta keni parasysh se Kosova i ka mbi 400.000 automjete të regjistruara, 160.000 automjete janë me 0-1. Ose 120.000 vetura futën në qytet brenda 24 orëve ose janë tranzite. Numri zyrtarëve policor për ta rregulluar çështjen e komunikacionit për momentin është i mjaftueshëm, se në llogaritmi kemi edhe 3 stacione të rendit në kuadër të kryeqytetit. Halili thot se menaxhimi i trafikut në kryeqytet varet nga komuna e Prishtinës. Përgjegjës për komunë është kuvendi komunal, ka obligim për vendosjen e shefëve të komunikacionit, sidomos edhe për rregullimin e trafikut me vendkalimet e komësorve, me shejat e trafikut, koordinimin e semaforve, itinerarin e autobusave, kretë është përgjësi e kuvendit komunal. Lidhër me këtë kryetari Prishtinës për Parim Rama ka thënë se është e domosdoshme që kryeqytetit ta ketë policinë vetë. Normal që ndihme madhe na vynë prej policisë për arsye se kemi për shembull taksi ilegal, autobus ilegal, parkingje ilegale, të cilat nuk janë në domen të inspeksionit të kryeqytetit, po të policisë të kryeqytetit. Përkundër faktit që policia e Kosovës është shumë bashkëpunuese dhe mundohet me ndihmu sa më shumë që mundet, duhet me pas policinë e kryeqytetit të dedikuar pikërisht për trafik të kryeqytetit për mandimu. Në këtë pikë ekspertët e komunikacionit thonë për një menaxhim të mirë të trafikut, nevojit të shtimi numrit të policëve të trafikut. Në qoftë se planifikimi i dëmë 10 pika, atëherë shumë zënë e këta dhe duhet më pas 90 personel, dhe të 90 policë trafikut për tri ndrime në 10 pika për mi monitoru ose për mi menaxhim në mënyrën efikase. Ngarkesa më e madhe në trafik është gjatë ditëve të javës, nga e hëna në të premtë, sidomos në orët e pasdites. Policia në Ferizaj ka marrë një aksion në autobuset të cilët bartin zonës. Ata kanë hasur në armë në autobusin e linjes Dogana i Gaçk. Këto mjeti janë gjetur ditë më parë nga ana e policisë e Kosovës gjatë një kontroli në një autobus me udhëtar, ku kryesisht ishin nxënës. Bazuar në disa informacione që ka pranuar stacioni policisë në Ferizaj, ka ndaluar një autobus të linjës Ferizaj, Dogona, Grime dhe Goç, ku gjatë kontrolimit të udhëtarëve, që ka qenë kryesisht me nxënës, në dyshemen e autobusit janë gjetur një armë zjarri, pistolet, dy thika dhe një boks hekuri. Por që nuk dihet kujt ti përkasin ato, për shkak se ato janë gjetur në dyshemen. Në drejtorinë e arsimit thonë se kjo dukuri është mjaft të shqetësuese dhe se kanë kërkuar bashkëpunim edhe më të madh nga prindërit. Ne si drejtori komunale arsimit kemi qenë në bashkëpunim me policinë e Kosovës sa për këtë rasti, dhe në momentin kur ne do të marrim informacionet e sakta se cilët shkollë do i përkasin ata fëmijë nëse janë në zonës, ne kemi rregullorët, kemi udhëzimet administrative, të cilat pastaj na i krijojnë mundësinë që të marrim masat e tona karshi atyre në zonëve. Në anën tjetër, sociologët të thonë se kjo dukuri shfaqet si problemi një krize sociale, morale e shoqërore, dhe se kërkon angazhimin e të gjitha institucioneve për luftimin e saj. Rrugëzgjidhje është problem kompleks, multidimensional, duhet të futen gjitha elementet e sistemit, prej familjes dhe aktarë tjerë social, shkolla, institucionet, por më merr mendja se edukimi dhe risocializimi është mjeti kryesor. Policia ka bërë të ditur se kontrollimi i autobusëve urban do të vazhdoj edhe në ditët në vijim. Banorët lokal të Trevës së Hasit, kthehej andej kufirit, kanë mirëpritur fillimin e punimeve për ndërtimin e rrugës Gorozhu-Pogaj. Rruga e shumë pritur me gjatësi prej 3.7 kilometrash do të ndërtohet nga Ministria e Infrastrukturës e Kosovës, ndërsa do të kushtoj rreth 800.000 euro. Kjo rrugë i kishte izoluar hermetikisht këto familje që nga viti 1948. Dikur këtë rrugë e përshkuan ushtarët e UÇK-s në ditët më të vështira të vendit. Por tashmë kjo rrugë do të ketë infrastrukturë të re. Me mëmanë, a gjithdo 100 metra, on shlo me gjakën e një dëshmuri.
si ndodhen sot. Ata lavdise luft pa gjak s'ka, dhe liria nuk ishar pa der gjak. Pra, dëshmorët e kalon fmi. Vajzat janë rrit, janë martu ketë në Kosovë. Fal zotet, kanë fal nipa, mesa, edhe plot shpia në kamush, vinshen derti këto me makina në asfalt, prej këtu e i bajshna ka 2-3 vese, se kish vajza 2-3 fmi, duke mi morë në shpin. Këne i shi, i bor, o duke mi qutë shpia vinge me najt, me nënën e vet, me gjyshen nipet e meset, o duke në rishin i na 2 ditën e 3, o duke mi qutë në spital mi shnosh. Ka ndiku që para 100 vjetëve, duke dhonë jetën, disa banorë të saj zone, për marë kjo ditë që asot. Punimet nisën në këtë fund tetori, ndërsa zëvendës Ministri Infrastrukturës Hysen Durmishi thotë se këto projekte janë marrëveshje me dy qeverit. Ne e financojmë këtë rrugë, Gërzhu Pogaj dhe rrugën Krstec Pakish Zapëd, në ndërkohë që Qeveria Shqipërisë ka financuar rrugën e Brovinës deri në kufi që e lidh me pjesën e Gjakovës. Është një ngjarje shumë e madhe, person. Jemi në diskutim për protokollin e dytë, që do jetë për vitin tjetër buxhetor, dhe ka një rëndësi të jashtëzakonshme pasi për zonën kufitare janë duke punuar në një bashkëpunim dhe koordinim shumë të mirë të dyja qeverit. Kryetari i bashkisë së Hasit shpreson se me këtë rrugë do të lidhet edhe qyteza e Krumës. Edhe është një ëndër shekullore lidhja e dy anëve të kufirit Hasit me Hasin. Kam shumë shpresë dhe dëshirë që kjo rrugë të vazhdojnë dhe ne të na lidhim qytetin e Krumës. Është një arterje që lidhë dhe fshatin Cahan, që është një 100 fshatat turistike. Rruga do t'jetë gjatë 3.7 km dhe ka vlerën mbi 800.000 euro. Operatori ekonomik premton se trasimi dhe shtresa e zhavorit do të përfundoj para vitit të ri, ndërsa asfalti në pranverë. Në trevjetorin e kalimit në Amshim është përkujtuar me një sesion shkencor krijimtaria shumë dimensionale e myftiut dhe diplomatit të Kosovës, dr. Recep Boja, si njëri ndër personalitetet e shquara të binomit fe dhe atdhe në rrethana të sfidave të Kosovës. Në organizim të Bashkisë Islame të Kosovës u përkujtua myftiu dhe diplomati indier Dr. Recep Boja. Me këtë rast organizua dhe konferenca shkencore kushtuar personalitetit të Dr. Recep Bojës. Me Dr. Bojën kam pas fatin që një pjesë të gjatë jetës ta kalojmë së bashku, duke qenë në forume dhe institucionet e Bashkisë Islame të Kosovës, por jo vetëm. Ka ku kam njohur, ndier, përjetuar urtësinë, vizionin, përkushtimin, përgjegjësinë dhe vendosmërinë e tij. Njëri nga personalitetet e rradha i cili me dhëtarinë e tij ndalua si kerim me tipale unikale, si mufti i Bashkisë Islame të Kosovës, si pedagog dhe dietar, si figurë veçore dhe vetëm që patrem shumë ishte në funksion të lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Me një periud shumë shkiris për të krahas dhe dyres pasore që kishin, për të shërby gjëmatit. Kishën edhe të tyre parsore që da mbalë putët të bashkuar, që da mështesin dhe të auzrojnë dhe përbushin e aspiratës të më përgjegjive të përbërësit. Ne e përfalim të sonë, të vashpejnë për ndërime e sinqeta dhe kryesit pas të ka më nërgjive së sotës, dhe që aresht të tyre me internet. Për objekte të tyre të mbalë në kërëzime e kësaj këtarejnës e kërëzime e cila ka përshirë në rrugjën dhe përpikimin e jetës për dhe personalitarën e të shumëritën dhe në konferencë cila do të ketë punim edhe nesër, po marrin pjesë përfaqësues shkencorë dhe të institucioneve edhe jashtë vendit. Për herë të parë në qytetin e Shtimes, po mbahet panajiri librit Shtimja 2024. Në këtë panajir po marrin pjesë shtëpi botuese nga i të rajoni, si dhe nga Shqipëria, Maqedonia e vise të tjera shqiptare. Ky panajir u vizitua nga qytetarë të shumë të gjitha moshave. Panajiri i parë i librit Shtimja 2024 po mbahet për herë të parë në këtë qytet. Entuziazmi ishte i madhë, si tek të rinjët, ashtu edhe të moshat të shtyera. Profesori i letërsisë i kishte marrë edhe nxënësit për ta vizituar panajirin. Sot në Shtimje është një ngjarje e jashtëzakonshme,
e jashtëzakonshme për kulturën e shtimit, para se gjithashtu por për kulturën në përgjithësi. Për herë të parë në shtimi po në botë, në panajir i librit. Është hera e parë, po është diçka shumë interesante për mua, për arsye që ka libra të ndryshëm. Gjithashtu edhe ka shkrimtar ndryshëm. Mund më kanë edhe mirë për shembull, se ndodhet që është spori herë të na. Edhe për shkak që ka shumë nxënësa që janë të interesuar në pëlqyrën me ble libra të reja. I kënaqur ndihej edhe organizatori i këtij panajiri. Iniciativa ishte e Halil Halilit, kryetari i shoqatës. Po, sot për herë të parë në shtime po fillojmë një aktivitet që ka për qëllim promovimin e kulturës, në këtë rast për afrimin e librit të qytetarëve, promovimin e lezueshmërisë. Pjesëmarrjes së qytetarëve u bashkangjitë në drejtoresha e kulturës në komunën e Shtimës dhe kryetari i komunës. Është mbështetur nga Ministria e Kulturës normalisht edhe komuna e Shtimës. Është ngjarje shumë e veçantë për komunën e Shtimës. Është panajiri i parë, edhe po shpresoj që do të vazhdojmë edhe vite të tjera. Në këtë panajir morën pjesë shtëpi botuese nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e vende tjera të rajonit. Projekti Ora e Shkrimtarit mblodhi sot në Gjakov poete prozator në dedikim këtë herë të publicistit dhe shkrimtarit Engjëll Berisha. Ky projekt u përkra nga Ministria e Kulturës. Penqendra e shkrimtarëve të Kosovës ka ardhur sot në qytetin e Gjakovës në kuadër të projektit Ora e Shkrimtarit që këtë radhë ju kushtua publicistit dhe shkrimtarit Engjëll Berisha. Engjëll është një krijues vërtet modest, i cili ato ide dhe ato mendime, ato prekupimet e ti krijuese, përpiqet ti paraqes përmes vetvetes duke mos emituar të tjerët. Poezia ti për nga tematika, për nga idet, motivet, ligjërimi, figura, stili, edhe shumë elementet e tjera që e përbejnë tekstin poetik, dalohet dhe sjell një, të thosha, një përfëtërim interesant të jetës, të aktualitetit dhe të historisë. Poezia ka qenë gjizja parë për mua. Poezin e kam nisë si imitim, me imitue mësus të mi të hershëm. Dhe kështu që ka fillue me urrit në lexim, ka lejë edhe në art, në artistike. Pastaj, reportajet, eset, tregimet, rëfimet, sa në bashkota mi ka qytë rëfenja, edhe ato rëfenjat e kanë pasyru kohën e vetë, së kër ujin nga bjeshka që del, edhe shkrimi është rëjil, e cila nuk rej brenda për del. Projekti Ora e Shkrimtarit është përkrahur nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Takimi i parë Ora e Shkrimtarit ju kushtua poetit të njohur Esad Mekuli. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.